Kryetari i listës serbe Goran Rakić tha se janë dy kërkesa që ua ka përcjell përfaqësuesve të KFOR-it dhe ambasadorëve të huaj në Prishtinë, në mënyrë që protestuesit serb të tërhiqen nga ndërtesat e komunave në veri, ku dhe janë tubuar. Kërkesat tona janë që sherifët, siç e quajnë veten, të palishëm, të shkojnë në shtëpitë e tyre dhe t'i udhëheqin të afërmit e tyre dhe të gjitha njësitë speciale në ndërtesën e komunës për rreth komunës të tërhiqen në jug, sepse ky nuk është stacion policie, është bashkia e qytetit, tha Rakić duke folur nga Zveçani. Më 29 maj serbët po protestojnë para ndërtesave komunale të Zveçanit, Leposaviçe dhe Zubin Potokut, duke kundërshtuar kryetarët e rinj shqiptar të këtyre komunave. Policia e Kosovës, por edhe trupa të misionit paqëruar të Senatus në Kosovë, KFOR, ka shtuar prezencën e tyre në veri. Nën kryetari i listës serbe Igor Simić tha se protestuesit do të qëndrojnë deri në plotësimin e kërkesave të paraqitura. Ne nuk do të largohemi derisa ata të tërhiqen. Presim që KFOR-i të qëndrojë neutral ndaj statutit, të mos ofrojë mbrojtje për njësitë e palishme parapolicore, të ruaj paqen, sepse ne jemi të interesuar për paqe. Qytetarët erdhën këtu për të mbrojtur paqen dhe familjet e tyre, thaj. Pas rritjes së tensioneve në veri me 26 maj, lista serbe ka kërkuar nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe qeveria serbe që të ndërprejnë apo pezullojnë dialogun me Kosovën që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian.